Përmes protestave, nxënësit po kërkojnë kthimin në shkolla për të ndjekur mësimin me pranim fizike. E zëvendës ministri i Riarsimit Arafat Çabani thotë se protestat janë të politizuara. Njëherë duhet të bëjmë dallimin, distinksionin ndërmjet arsimit dhe politikës. Sa e shikoj une, ditët e fundit ka filluar dhe politizohet për çargjeve të ndryshme politike dhe çështjet arsimore. Çabani thotë se ata që protestojnë duhet të japin alternativë tjetër se si të zhvillohet procesi i mësimit, e nëse një nxënës infektohet në shkollë, atëherë dikush duhet të mbajë përgjegjësi. Tash, ata të cilët bojkotojnë, a japin alternativa? Çfarë alternativa është bojkoti? Domethënë, nëse nuk mbajmë mësim online, dëshirojnë ta mbajmë mësimin fizik, për mësimin fizik për ta mbajtur kush e mban përgjegjësinë, sepse gjitha indikacionet janë se në rrethet të caktuara është në rritje korona 19-s. Për problemet me platformën nacionale, mungesën e laptopove dhe çështjeve tjera, Ministri i Arsimit është e vetëdijshme dhe brenda javës duhet të marrë hapa konkrete për të kalimin e këtyre problemeve. Vetë praktika na ka udhën, domethënë kena probleme të platformës, internetit, kena probleme të kompjuterave, laptopave, kush posedon, kush nuk posedon, edhe aspekti tjetër shumë e rëndësishëm trajnimet, sepse sa si që dini, vetëm një javë janë trajnuar shëntarët, gësim dhënësit, aplikëshnëri, dhe më thënë, tash marim informatën këthyse prej praktikës, gjitha këto probleme duhet të shtelojmë rënda javës, edhe Ministria Arsimit duhet mare hapa konkrete, të si të i kalohen të qështë. Çabani thotë se ditëve të fundit të virusi po merë hovë të madhë dhe zhvillimi mësimit me prani fizike në shkolla nuk varet nga djendja dhe kushtet e shkollave, por nga djendja epidemiologike.